Përshëndetje, sot për ju do përgatisim byreke profesionale si që janë byreket në byrektare. Për përgatitin e byrekve, kemi marrë për brumin 1 kile miel, që është kastile për byrek, kemi shtuar dhe 20 gram kripë këtu, kemi 600 ml ujë. Për të sasi brumi, na duhet 220 gram gjalpë, sepse ne do bëjmë 2 pjesë. Një pjesë do të përdorim për byrek trekanjë dhe pjesën tjetër për byrek shpije. Në një lidhje do 120 gram gjalpë. Edhe vaji që do na duhet na shërbejmë për hapjen e byreqeve. Ndërsa për mbushjen, ne sot kemi zgjedhur gjizë, spinaq dhe vezë. Fillojmë me përgatitjen e brumit. Ta byreke janë shumë të thjeshtë për të përgatitur, për të gjithë anëvisat dhe sidomos për ata që janë të interesuar për të mësuar byrekun e byrektores. Ne sot po e fillojmë me byrekun, po në faqen tonë do gjeni vazhdimisht receta që janë profesionale me lloje të ndryshme byreqesh dhe ëmëlsirash. Për një punim sa më të mirë, tani e hedhim në tavolinën e punës edhe vazhdojmë me punimin e brumit deri sa brumi të lidhet. Ja tani brumi është gati, po thuaj se është lidhur komplet dhe i lejmë të qetësojt për gati një orë. Këtë brumë e kemi për, ky është gati për 20 byreqe, po neve sot do bëjmë, me gjysmën do bëjmë një byrek shpije dhe pjesën tjetër do të bëjmë byrek trekëndor si në byrektore. I luajmë me vaj nga sipër dhe i lëmë të pushojnë. Derisa të na bëhet brumi gati, përgatitim mbushjen. Shtojmë tek gjiza dy kokrat e vezës edhe pa krip, sepse unë kam gjizën pa krip. Përgatitim mbushjen, kemi shtuar krip të gjisa, kokrat e vezës edhe i përzjejmë. Për byreket trekënç do përdorim këtë lloj mbushje, ndërsa për byrekun e shpisë do përdorim spinaq me gjizë me vezë. Gjiza është gati, tash i grim dhe spinaqin. Spinaqin e kemi larë, kemi pastruar, kemi lënë vetëm gjethet, fillojmë grim spinaqin. Për një byrek na duhet gati gjysmë kile spinaq. I hedhim dhe 2-3 lokë me gjizë. Edhe fillojmë e përzijim. Kush ka dëshire, spinaqin mund edhe ta kaloj në tigan. Shtojmë edhe një 2 lokë vaj. Si pas dëshires, spinaqit mund t'i shtojmë dhe erza, majdanoz, kopër. Edhe spinaqin e kemi gati. Fillojmë me hapjen e brumit edhe vënjen e gjalpit.
helpin e punojm pak me dorë, që të zbutet. Gjelpi zgjidhet si pas sezonit, janë me numra, dhe me thëmë, në dimër marim gjelpin me numër 2, dërsa në verë marim gjelpin me numër 3, për të gjithë profesionistët. Dërsa për ambisat mund të përdorin edhe gjelpin e zakonshëm që përdorim në shpi. E përhapim kështu gjelpin në të gjithë si përfaqe. E palosim një njërën anë, palosim dhe anën tjetër. Tani i bjem si për me rull, në mënyri që gjelpit të prapet sa më shumë, në brëndësi të brunë. Ne fillojmë, e mbledhim. Ja kësho. Brunë është gati. Bjureket të rekenqë. Regatitin dhe brumin për bjurekun e shpis. Bjem për sëri me rullë nga sipër. E më shtjelim, ka dhe drumën e kemi gati. E lujem dhe këtë me vaj. E lem të pushoj për e të gjysën ore. Êshtë shumë e rëndësishme që brumin ta lem të pushoj, sepse nuk hapet. Do ta shikoni dhe vetë kur ta provoni. Duhet pa tjetër të qetësohet brumi. Brumi tani është gati, edhe fillojmë me pregatitjen e bjurekut të shpis. E ndajmë në dy pjesë. Dhe fillojmë me apjen e njerës. Gjithmonë duhet kemi parasysh që ta luajmë me vaj, se nuk hapë që ose ne nuk i luajmë me vaj. Këta bjureke janë shumë të shpejtë dhe shumë të mirë. E ndimojmë pak me dorës, sepse unë e kam tepsinë rumbullake dhe do mundohem të jakë formë rumbullake. E luim tepsin me vaj. Dhe vendosim vetëm në tepsi. Ja, në këtë mënyrë. Pjedhim edhe mbushjen, e apim një të gjithë si përfaqe. Kemi mbaruar me mbushjen dhe tani fillojmë të apim petën si për. Peta si për apet pak me madhe se peta poshtë, në mënyrë që të kryojmë ato rudat e bjurekët. Kemi kujdes me anët, se këto janë pak më të trasha. Jo, loj.
Ja depet on si pare che mi gati. Dove vendo si? Bureca. E filojmë e regulojmë në këtë mënyrë. Kemi përfunduar dhe tani me anë të gishtave i bëjmë një kësim të vogël për të krijuar këto mbylljet. Bureku është gati. Tani e prisim bureku në racione, po mund dalim dhe pa prerë, do më thëmë nuk është, unë kam dëshirë ta presë, se kam gati, kur pishet. Bureku është gati për në forë. Fura duhet jetë e ngrohën më përpara në temperaturën 220 gradë. Byrekun e lem të piqe deri sa të marrë një faqe të kuqaremt. Byrekun e kemi gati. Fillojmë me hapjen e byrekve tre këndsh. Brumin e hapim në këtë mënyrë. I hapim një formë tre këndsh. E ndajmë brumin në mes dhe e ndajmë në racione. Kjo është rrdit byrek. E spërkatim me vaj nga sipër, se do t'i lejmë byreket brumrat njëra mbi tjetrin që mos në ngjite. Edhe këto i lejmë gati 10 minuta të pushojnë pak dhe fillojnë t'i hapim. Luim tepsin me vaj edhe fillojmë të hapim byreqet. Byrekun e hapim në këtë mënyrë. Poshtë e kemi lyer me vaj dhe fillojmë me hapjen e pejtës. Ja kaq, në formë drejtkëndshe. Vendosim gjizë. Palosim pak njërën anë e hedhim pjesën tjetër edhe formojmë tre këndshi. Ja. Ky është byreku tre këndshi. Vendosim tepsi. Ja, në këtë mënyrë. Byreku piqet për gati 20 minuta. Bureket janë gati, ju bëftë mirë.